Përshëndetje, përshëndetje gjithve. Sot me 27 prill unë mrrina zemër fortesës për dritën, për lulën tonë, kombin tonë, lavdi për jetë e mat gjithë dëshmorëve, martirëve, veteranëve, këto kompleksi martirëve, dëshmorëve, fortesës nonë. Unë mrrina sot këtë ditë e shejtë për hije drita tona, për hije lule tona, për Sabri Popaj, lavdi për jetë e mat, po mirë flamuri o mirë, flamuri mirë është, Zoti me shëroft gjithë, po, jo, këto lulet tona, këto drita tona, po, lavdi për jetë e mat gjithë dëshmorëve, martirëve, kudo që janë, pereni left, pereni e s'kofsha falë, po, e majnon, lavdi, lavdi, e majnon, po, fortesa është në regionin e Rahovecit, to, këta, Unë kam shumë respekt për familjen dëshmorëve, martirëve, lavdi për jetë e mat gjithë dëshmorëve, martirëve kudo që janë. Po, sot Meja e Gjakovës, Meja e Gjakovës që të janë larg, sot masakra Mejës Pistazhinit, lavdi. Qielli po flet me neve, lavdi dëshmorëve, martirëve, fortesës, lavdi.